Të nderuar përfaqësues të medjave, të nderuar shqiptar, të nderuar qytetar të Maqedonisë. Pas negociatave disa ditore ndërmjet lëvizjes Besa dhe lidhjes social-demokrate të Maqedonisë, sot ka mbajtur mbledhje kryesia qendrore dhe këshilli qendror i lëvizjes Besa, ku është miratuar raporti për jetën e bisedimeve të realizuara. Për këtë azim e këtë, lëvizja Besa njofton opinionin sa jo nuk do të jetë pjesë e qeverisë ardhshme. Për arsye se mandatari për formimin e qeverisë nuk ishte i gatshëm të pranoj parimet e bashkëqeverisjes së lëvizjes Besa dhe ato të nënshkruaj me një kontrat me shkrim. Sidoqoftë, lëvizja Besa do të vazhdoj të mbështes të mbetet një faktor konstruktiv politik në Maqedoni, duke u bërë gardian i interesave shqiptare, por edhe interesave të gjithë qytetarëve në vend. Me këtë rast e njoftojmë opinionin se Besa, pavarësisht se do të jetë parti opozitare, ajo do të mbështes çdo nismë në interes të veçantë të shqiptarëve dhe atë shtetëror për implementimin e reformave të nevojshme në të ardhmen dhe dyert tona do të mbeten gjithnjë të hapura për këdo që i sinon këto parime. Sot, me plot të drejt, mund të mburemi se Besa ishte pjesë e gjithë procesit për rëzimin e regjimit Gruevski Ahmeti, por se detyra jon akoma nuk ka përfunduar. Duke umbetur konzistent parimeve të saj, Besa sot dëshmon sa jon betet në anën e shqiptarve dhe të qytetarve të tjerë, ndërsa jemi të bindur se votuesi shumë shpejt do të avërej këtë qëndrim parimor të Besës dhe në zgjedhjet e ardhshme do të përfundoj regjimi plotësisht, sepse Besa është amanet. Nëse Zoran Zaev mendon se mund të bëjë një qeveri reformatore me personat të cilat janë të propozuar nga BD, ne dyshojmë se reformat mund të bëjnë me njerëz të tillë, i mbetet atij si mandatar, kurse vlerësimi jon mbetet që nga momenti kur do të bëhet kjo propozim zyrtar në parlament, komplet kabineti qeveritar dhe programi qeveritar të vlerësojmë përfundimisht për votën tonë në parlament. Ako vojavnost të zvuqi opasno dhe këj Albancit e saka të bida del od lukit e koj se nosat vova država, toga është ne bi znaje dalje to ataka. Nije gi prestavua me Albancite, në toa vazhji za site drugi, nije bi sorobotuale su sekoj koj go ima ovoj princip. Obshes foto da reflektira vo državno të uruduanje na Makedonija. Ne jemi në parlament, kemi deputetët ton, me propozimet tona për çdo ligj dhe çdo vendim tjetër që do të vinë në parlament, ne do të kontribojmë me propozimet tona konkrete që ata ligje duke nisur nga ligji për gjuhën Shqipe, të cilin urojmë që qeveria e ardhshme ta propozojë në parlament, të japim kontributin ton që ata vendime të jenë në interes edhe të shqiptarëve. Për punën e stabilitetin qeveri është dashur të mendoj mandatari jone. Besa përfundimisht është parti opozitarë. Ne nuk do të këshim dashur të jemi pjesë një qeverie ku nuk ka marveshje. Ne do të këshim dashur që mos në ndodhje në të ardhmen ashtu si në ka ndodhur në të kaluarën, që marveshjet për bashkëqeverisje të bëhen pas shpinës së publikut dhe nesër të dalë që kjo qeveri është marvesh që të ndroj stemën, të ndroj pjesë tjera pa e ditur publiku se një vendim i tillë është marrë mes partive politike. Ju faleminderit. Valla, ne ka e lesë në nasit e grajani.